Pa një ditë djali don me pyet nanën e vet dhe pi thot mami, a ban me të pyet diçka? Dërsa mami pi thot urno djali jem. Tha mami, çka është dashnoria? Ndërsa mami ju përgjigj, tha dashnoria është një tezë e keqe e cila ta shkatërron ekonominë financiare. Djali tha, aha, do me thonë dashnoria koka një tezë e keqe e cila po ta shkatërroj ka ekonominë financiare. Mami tha, po djali jem, ashtu është. Tha, mami, a ban edhe një pyetje tjetër? Thot, fol djali jem. Thot, po atëherë, çka është dashnori? Atëherë nana ju përgjigj, tha, dashnori është një xhaxhi i mirë i cili ta rrit ekonominë financiare, po edhe i ndihmon mamit në punët e shtëpisë. Atëherë djali tha, aha, do me thonë, dashnori qenë ka një xhaxhi i mirë, i cili po ta rrit ka ekonominë financiare, edhe po i ndihmoj ka mamit në punët e shtëpisë. Mami tha, po, ashtu është djali jem, se ty të kanë nana zemër, ty të kanë nana shpirt, ty të kanë nana yll, ty të kanë nana dritë. Zemrën time vetëm ty ta fali o djali im i dashur, i tha